do të vras. Kanosi me jetë vjerën e pëson keq 36 vjeçari. Një 36 vjeçar është arrestuar nga policia e Kuksit pasi kanosi me jetë përmes telefonit vjerën e tij. Gjatë kontrolleve në banes, 36 vjeçarit ju gjet një armë pushtë të cilën e mbante pa leje. 36 vjeçari duhet përballet tashmë për veprat penale, mbajtja pa leje dhe përdorimi i armëve, armëve shmërthyese dhe municionit dhe kanosja. Materialet në ngarkim të tij ju kaluan prokurorisë pranë gjykatës rrethi gjyqësor Kukës për veprime të mëtejshme. Nga hetimet paraprake të kryera rezulton se 36 vjeçari kishte kanosur për jetën përmes telefonit vjerën e tij. Gjatë kontrollit në banesën e shtetasit HM policia gjeti dhe sekustroi në cilësinë e provës materiale një armëzjarri pushk që mbahej pa leje nga ky shtetas, thuhet në njoftimin e policisë.